السلام عليكم. عليكم السلام. اي لو بابا باك بوت تو سينت شكاي ليبت برونا سدوش تشوبانيا تشاتي فطور سي اد بونا بو بابا منير وي سمي اپ ما بابا شت كوران كومير Ma mërë menje se ka posë kohë ma të shtirë se tash me mojtë Ramazan. Shumë anëzët, shumë zërë me mojtë Ramazan. E, madhe tem të mi, se cila kohë i ka pëshërësit e veta. Në kohën teme për me mojtë një ditë Ramazan, a do është shumë me dhonë mund. E jo, me që ke nëzët po dërzani. Pa qëfar shërësia, baba, pa shëfar nëzët, ja. E, qëfar vë shërësia. Si sot du më kujtohë. Ma të shkurt vemi që ato druhe. Që e me një rembo? Babu Lola. I lirit, e zë babës më një dhe do bari se në dohët për delit. Më njerë, bob. Dhe lejnë e punën së ardhë vakti bukës. E, mos që qërë ardhë buka. Në vretë më afro. O, bajte më angri bukë. Jo, baba, se unë e jam... Ka me shku dherit e hajvan, pak një këshirë. Ka bo e që 3-4 dit me neve drejk sa të ongër se dija e keni varejtur. Po, e kam varejtur edhe unë, po nuk e di qka ka. Po, edhe unë e kam varejtur, ama interesant nuk përdi qka ka. Shumë shpesh për shëtë tuk e shku të edhe oma që e ka me qelc. Biljelen më njëzë e po shku shkoj. Unë kam një ide, fam të apërcjellim babën, t'ja marim qelcin dhe t'a shojmë njere për gjithmonë qëfar më shefët në atë dhomë. Nuk po e di qka me vonë, babën në ka thonë që neve mësmi prek se ne që nuk na përkasin. Mirë po kësa e radhe, mira me bo një përjashtim e me pa si qka po shepa aty. Unë po them që këtë pun t'ja lem sa randës, pasi ajo rej ma shumë në shtepi. Unë të vërdu të vdishka banë ti, që ti e për cilë babu, kush është e shpia, shire kur ta mlo e baba diku në qelëcin, ti mirja. Ani boj të shto u. E, jo fmi, hajde të shpia se bollë bo për sot, edhe koha e ke që do të bere shi. Po, që po vim? Thank you.
Pak, valoje. E, oj qika, na ne jo që tu pak një monin e unës, se unë po im pak me gjemë dërsa të bërë dalë përse. A o lodhaj no? A o lodhaj no? O bir, a është kua Ramazoni ta muaj për mduke? Pa Ramazoni. Vi po lede se, plak, më në mosh, as ditë dhe shkathol. E kështu që më fali mu pa pëdot me dalë dheri jashtë. Ju që këtë e mija, po shkoni mrenda, me këtë një në sa të bërë. Ej, mëj, smive do për mi u kalzu se bon për bon. Qëfar mi u kalzu atë të me? Qysh bëshka, për krejt, për existimin e zotë, për namazin, për Ramazanin, bash për krejt. Ato e ndi janë të ri, ato nuk din të majnë sekrete. Më në qofë se e merë dilë kosh vesh, ku për nereve. Te ke fundit mu sashtë më interesu hitë se shka bohët. Unë jam të menu për fëmitë. Ata e kanë borqë edhe kanë me ditë. Shka është të shku me pizotit, ajo ka më ndohë. Pa dhone bashkë për fëmitë, pa me ndojë. Se po mori vesh dikosh këto, e di se shka mujtën me bo. Kej gjami ti kanë pish, edhe me këtepa ti kanë byllë, e gjithë shka rrëth fesë, e mole e neve, shka mujtën me nabohën. Ski fajtë, ne i strakis me dhe dalë të gjami edhe ka me folja u të shka të fojaj që ta ka me ndohë. Po mirë, pra shko të hoxha, edhe shka të tojaj, atëherë dhe vëtjetër do. E, qërë tash, si dush ma shpejt bëne se e koha i fëtore. Po, po, hajde se gote, nga që e dhe të kjo dhe e dhe. Bismila është një fjallë që ka përdojtë bëbaj më herët, ta është edhe mund të kam e që vrej. Gjek është. Hali, hali, bërësh. Bukën e hangëm të është në në qëtëso, për e ju djemë të shkoni bini me fletë se në esër kena ko gjëmë. Hajte. Hajde veç pak se kam e fondish. Nesra kisme do t'i marrë fëmijët edhe do t'i qëjtë e hoxha dhe ta krymën me këta. Te vë kalzojtë vërtejtë. Ani, ani, burë, te edhe. Po, kisme, te tash, qëkoj me fletë se do t'mu qurë se ferë hoxha. Po, hajde, hajde. Oj, gru, që se u bo vakti si firit, hajde që ma shpejt. Që, më një ranë, se më paska zonë gjumë.
Po po pëshime ditën se po hajmi me qiri, se po na shef dikush. Ah, mirë. Që qaj edhe dbi pak se nesër kam kogjepun. Menova gjithë natën, nuk pi marë cultë me njëherë, po përshkojnë e përfori vetë me hoqën, e ta na e këshirë me që shëboj. Jo, jo, meri edhe fmitë, ma mirë, ta kuptojnë edhe të pri hoqës. Ne e se dhe onim në po të kuptoj shumë mirë, amo e dihën që shkojnë këto punë, e kam menova. Ne po mirë, veq i shalla donë zoti e bojnë të mirë, se edhe vetit e po gjendjen sa zorë pe kemi islamin. Popovic, që me mandoj se më fa finje. Ej, kana bo koha, vje dhe qëtë buk, më zbano më të fami se bo. Po, valla, hajde, më zbano më vonë. Hajde më shpi. Me mëngjes, ova. Me mëngjes. A u qëtë përkër. Me mëngjes. Harun, Kemal. Ju shkoni sot drume, ova. Baba. Ti... Dejle të qitë. Po bob në dhe shkollën e kena. Ec be shkollën, hajtë se shkoni qera ditë. Hajde, hajde. Iliri. Ti shkon me mush ujtë e kreuni. Ej, oj gru, dil pak jashtë. Shka u bo. Po, dhe ta lull. كثرت لديه تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من نامت عليه قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن قال الكافرون هذا شيء عجيب السلام عليكم حجر جميل تروني كنا عمي جمول ايه مرة حجر كم دي مهابات متية مهابات اتوك شوين قام وامير تول باسي خلال ادو للموت وابنوا للخراب فكلكم يصير الدين شفار كوهين أبيتوه شوم فشير إسلامي بطول ما يدن شفت ثميت ينريد ها
Unë e kam bëqmi ju kalëzu. E kështu që bona lafa dhe me të fanë njësa gjemë, e rrë dhe ti, me kjo qëshmi a bëmë se këmë. Shka është bona të familje? Shka nuk dinë këmë të do? I që kërë që? Asë për eksistimin e zotë, asë për namaz, asë për namazan, asë për i që kërë që? Falit, të fanë që? E di që e në të vetu një këtë pështirë. Ko ku s'po lejot flitet për islam. Po një vejpër, duhet të kemi parasysh. Po, veqa. Trupat e tonë, mund të janë burgosër, me admizve ta, po shpirti, këthejnë dit të Allah. Kështu që a shpirë të Allah në pranohet për islam. Po, veqa. Kështu që ti si prind, e ke për obligim familjes tani që mësojsh islamin. Sa është ma herët, folju, këshilloj, spjegoj t'i qka për islamat qka e din. Me sa është nevoja, bjeri edhe këto. Kështu, pak e shumë, unë për ju kalzoj t'i qka sa për fillim. Edhe tana do t'i bitë ti. Po, bjeri, por, qiko rrugën. Ka rëzik këtë kohë. Si tjetë nevoja, me përdori edhe këta. Jo e vla, islami është fejë batis. Paska që me më qefë të. Ej, kështë e libra, shka që ja? Në emër të Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit. كثرت لديه تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل Thotë Allah në Kur'an, vë dhkuruni e dhkurkum, më përkujtoni që edhe une që përkujtoj ju. A thotë Allah kërë përkujton, qështë përkujton Allah? Na që imi e ropë dotë,
e përkujtojmë Allahun, i cili është fuqi plot, po Allahun që s'na përkujton neve. Kur përkujton Allahun, Allah përkujton shëndetin tënd. Kur Allah përkujton, Allah përkujton familjen tënde. Kur Allah përkujton, përkujton me vlatë të tu. Kur Allah përkujton, Allah përkujton diturin tënde. Thamë Allah në Kur'an, wa tëbu Allah, wa ju allimu kumu Allah. Keni frikë Allahun, Allahu dhe t'ja mësoj juve diturin. Dalmi të tema Ramazanit, ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, i sa imi farhatan, a gjërusi ka dy gëzime, dy shpërblime me cillat gëzohet. E para, gëzohet kur ban iftar, dhe gëzohet kur të takoj Zotin e ti, në ditën e gjykimit. U filloj bitë e para. Lillahi wa aqamu minan nar. Allahu çdo nat liron njerëz prej zjarrit të xhennemit. Kur ndodh kjo? Kjo ndodh në Ramazan. Ditët e nxehta të iftarit. Prandaj, ai e gjerus, gëzohet kur ban iftar. Se shpreson që ai të jetë prej atinëve që Allahu ka më liruar prej zjarrit të xhennemit. Shpreson ai që të jetë mrena këtë sofër. Po shpërblimi më i madh i kësaj ku është? Shpërblimi më i madh i kësaj ku qëndron? Qëndron te dyta. Isaimi farhatan, gjerusi ka dy gëzime. E para, ke gëzohet kurban iftar. Po e dyta, gëzohet kur të takon Zotin e ti. Kur të takon Allah. Kur xhenet lidh, banorët e xhenetit janë xhenet. Thret një zonë, e thot, e janë se po donë Allahu më taku me ju. Me kanë më taku. Kush për i thret më taku. Me atë cilin i ledzojmë fjallë të ati qdo dit. Mirë po Allahu të zonë nuk janë të gjojmë edhe pse fjallë të janë të Allahu. Me atë i cili. A i cili na urdhroj. Kur të falmi në mas këthemu ka kibla. Mirë po Allahu na nuk e shofmi. A i cili. I lutemi ati. Me këta jemi të utaku. Me këta jemi të utaku. Kja është Zot i gjithësis. Dhe pastaj, dhjet një zanë, që të filan vendin me shku se Allahu dëshiron të takohet me ju. Njësë besimtar të takojnë Allahu s'ka në buhë të herë. Ajë që ka gjëru, ajë që ka gjëru dhe ka fshe agjërimin ati, Allahu ja zbulën ditën e gjykimit që ta din besimtar të qirë se kishka ka vepru. Ti ki mujt me shplu vepën tani, ki mujt me dalë, me agjeru, me tregu që mja on jam agjerusha. Me tregu që on jam agjerusha. Mirë po, e ki fshek për hirtë Allah subhanahu wa ta'ala, kjo, ta, këtë vepër, Allah ta shpallën ditën e gjykimit për njerëzve tjerë. Mirë po, ajë që në mitë disë Ramazani, në këto ditët Ramazani, të që shta gjërojë në kuna është në temperatura e lartë. Së në rriju në pa dalë, së në rriju në pa hangrë dhe pa pikë në temperatura në zeta. Ajë në ditën e gjykimi nuk do të ketë vend, nuk do të ketë ku të fshehet, nuk do të ketë ku të shkoj. Pse? Ka frikë takimi me Allah. Isa imi farhatan, Zotë kërvan iftar dhe Zotë takimi me Allah. Po kishtë nga hajka Ramazarin, pas ka frikë takimin me Allahën. E dyta, thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është një demë gjenet e cila e mërohet e rojali, në derë cilën hinë vetëm agjëruesit. Thirë, thirë si, mëna në derës. Thotë, ejnë e soa imun, ku janë agjëruesit? Ku janë ata që për hirtë Allahut e lanë hajnë edhe pijë? Në këtë rast, nuk të përgjigjet askush për pos agjërues.
me djemë e vetë që ishë në bashkë në gjaminë. Në për që ata në këto edhe me në frabzu juve. Dhe dhe të njëroni qdo njëni të pi ujë, se ndoshtë të kore dhe tjerë që e mbojnë pëshetas. Masime të poshtër këtu. Nësa dhe dhe jam unë drejtori kësa shkolle, askush nuk dhe të mbaj Ramazan pëshetas. Do të ndonë si cili tari cili nuk i zbatonë regullat.